Dy hapësira publike të shfrytzueshme për plazh, por dhe dy realitete të ndryshme në to, pavarësisht se vendodhja e tyre është vetëm pak metra larg njëra tjetrës. Shtimi rreth 400 m3 në plazhin publik në shënditoren Taulantia të Durrësit e ka transformuar këtë hapësirë. Sipas plazhistëve që e frekuentojnë, ajo ofron kushte mjaft të mira për të bërë banjo dielli dhe plazh. Është që shumë ky veni këtu ndaj hohën e ronë bashkia, për ne është jo mirë, për ne jemi afër këtu. Vim po shumë të rritë të Është bërë më mirë, beson? Shumë mirë, po shumë mirë. Kështu që në krahasim me ç'ishte më përpara ose vitin e kaluar tani është. Ka bërë shumë mirë. Bravo qoftë kryetar se ja bën edhe punë. Shumë mirë. Jemi shumë të kënaqur. Kanë bërë një mrekulli për ne pensionistat. E falenderojmë kryetarin e bashkisë. Për mrekulli e kanë bërë. Nuk ka pasur gjasë gjë këtu, e shtruan komplet këtë për ne pensionistët për bukuri jemi. Si mjetë kanë vu dorë dhe kanë bërë diçka, ma mirë se sa vjetë, edhe si vitet tjera. Shumë pasërtik, duket dhe pasërtia, duket dhe rana e mirë. Ka që vite maj me unë që jam la këtu, mbi 30 vjetë, si mjetë nuk ka bëva ki. Por dhe pse ky segment i shëndetores i shtuar me rër të marrë nga sektori rinia, është shumë i sistemuar dhe i pastër, në të ka më pak plazhist, sesa disa metra më larg, ku në hapësirën e rërës shumë pranë pistës ka një dyndje më të madhe pushuesish. Pavarësisht prezencës së leshterikut, pensionistët janë frekuentuesit më të rregullt, por është pikërisht leshteriku ai që i bezdis më shumë. Kjo pjesë nuk është aq e mirë, se ka leshterik. Çfarë duhet të bëhet më tepër? Pastrohet kjo pjesa këtu. Dhe tjetë me pastër. Është turp të rëvishtu, kalojnë gjithë turistat, shikojnë këtë venin pislik. Po pse mos ta pastrojnë, çka ka? Po marrin taksa, po i marrin gjitha. Pastroje vllai dashur. Është pastruar ndonjëherë gjatë kohës që ju po e frekuentoni? Erdhë një herë kështu, po më shumë ne e pastrojmë vetë. Pastrohet. Ti duket çdo gjë, duhet pastrohet. Që nga fillimi kur niset plazhi këtu është pastruar ndonjëherë? Kur fillova neve ishte eksperimentu. Kalojmë mbi leshteriku i ishim ata. Po tani kanë tërhequr një pjesë, por kanë tërhequr 2 herë erdhë pastruan, e lart 6 pastruan, po si e prap. 6 pastruan lart. Për ditë vim tu, siç e shikoni, ma keq më nuk kanë, taksat kur thon i paguajmë gjitha, po ne pse s'kemi lek, ikim me shazllona vim tu. Në pamundësi për të përvalluar shpenzimet në plazhe private apo udhëtimin 2 herë në ditë me urban drejt plazhit të madh, mosha e tretë zgjedh shënditoren Taulantia për të bërë plazh, por ato kërkojnë nga autoritetet vendore më tepër vëmendje për këtë hapësirë publike.